flasim për ingritjen e opozitës dhe propozimin që u bë para ditën e sotme sa i përket një koalicioni gjithëpërfshirës opozitar. Kam të ftuar në studio deputetin e Partisë Demokratike, zotin Sajmir Koreshi. Kënaqësi, zoti Koreshi, ju kem studio. Faleminderit dhe ju përftes. Kam kolegun Mariglen Kume. Mariglen, faleminderit që jeni në studio, gjithashtu edhe avokatin Erdon Meksi, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në studio. Po nisim së bashku, zoti Koreshi, si e sheh propozimin e zotit Dule, Duka, Mediu dhe partitë tjera për koalicion gjithëpërfshirës, folën për proporcional kombëtar, për votimin e diasporës dhe për një senat të opozitës? Nuk është propozim i ri bërë për tyre, realisht kanë qenë mediator gjatë gjithë kohës, ndoshta kanë qenë mediator midis grupit tonë dhe ta qëmë aty të themi limit, një dhe ta ka qenë nismëtar që gjithmonë ka qenë zotit Mediu. Pa tjetër që shikoj, opozita në gjykimin tim nuk ka luks të humbi asnjë, qoftë dhe një votues thjesht. Pa tjetër asnjë copës saj, do të ringrej struktura, do të rikthej besimin, pavarësi se do të shikoj unë si pjesë e struktura, po që të shikoj pak vështirë dhe se si do të përvijojmë më tej, sepse të gjithë palet do të kjo proporcional kombëtar apo tjerë me radhë, pa tjetër që shtojnë gjithë qefet e gjithë partive të vogla. Normalisht, këte kanë pas gjithmonë përfaqësimin e tyre të përfaqësohen pasi e ndjen veten përfaqësuar në rang, ta themi rang vendi, edhe pse marrin si piknisi ato që ndodh me zgjedhjet lokale, por realisht nuk është ashtu e vërtetë, janë gjithë strukturat e Partisë Demokratike që ata shohen si pjesë e partive të vogla. Por pavarësisht kësaj, nuk diskutohet që kanë elektorat. Ne na duhet të thash gjithë kush, gjithë se cili që është opozitar në këto moment. Vetëm duke bërë gjithë bashkë, kemi mundësi që të krijojmë dhe një farë shpresë ose një farë alternative, që edhe pjesë elektoratit gri në shikoj që ka diçka reale për të kundërshtuar qeverinë, por dhe pjesa e socialistëve atyre të zhgënjur, që realisht janë shumë, por që nuk në kam parë deri në këtë periudhë si alternativë, duke qenë se ne kemi qenë përçarë, më është dukur sikur ne jemi zënë se kush do të marri rolin e të parit brenda atyre tre grupime që ka PD, se sa më tepër dëshira për të ardhur në pushtet. Pra ti krijojnë alternativë flakadanët në parlament? Nuk krijojnë alternativë, por janë, ta them, janë pasoja e asaj çka ndodh. Unë do të disa, me shqetësu të them që a shqetëson gjithë këtë milet kushtetuta, shkelja kushtetutës, më sigurisht po, pa tjetër që shumë, sepse në 77 kushtetutës të të qartë është detyrim në rase ka 35 firma, ne jemi 22, pa tjetër. Po jo, çdo qytetar do të lexoj kushtetutën. Po ja themi ne kemi për detyrë funksionale si përfaqësues të tyre. Unë jam përfaqësues i 17.200 demokratëve, ata që kanë votuar për Partinë Demokratike të Lushnjës. Atëherë të paktën unë jam i detyruar që edhe nëpërmjet jush, nëpërmjet takimeve të shumta që kam qendresës time për ditë në Lushnjë, t'i shpjegoj se për çfarë bëhet kjo punë, sepse ka aludime nga më të shumtat se çfarë ndodh. Jo, Sajmir Koreshi është për respektimin e kushtetutës në 77, është vetmja armë dhe institucion ta quajmë në thonjza brenda kushtetutës që ka mundësi që opozita jo të jetoj, po të kontrolloj operatin e ekzekutivit, se s'kemi mundësi tjetër alternativë tjetër. Se nuk jetoj gjukatës kushtetutës opozita për të markë të drejtë? Kemi jemi drejtuar në disa rastin, që ofse ju e vini re, po të them në dy momente, një pjesë e këtyre komisione retimore nuk kanë kaluar fare, janë djegur që në sekretariatin e kryetarve, në mbledhjen e kryesisë kryetare, dhe po nuk u ra në parlament me vot, nuk ketë drejti proceduralisht të ngreme që jemi fin procedurës, që ne të qëmë gjykatë kushtetuese, dhe së dyti, po të japë një shemull paralel, që ofse mbani mend shemullin e Olta Gjaçkës, kur herdi gjykata kushtetuese u shpreh mbi ne që thot për cilëni tek ne, jemi të, unë jam pjesë e këshillit legislacionit, kemi kërkuar që atë që ka të bënd, që a thosht e gjykata kushtetuese ta dërgonim, ne presupozohet që jemi 10 juristët më të mirë të atit grupi parlamentar për 120 deputetës, dhe është turpi madhë që ne, asë njeri nga ne nuk digat le të zoha vendimin e gjykatës, është absurde. Qa bënë majoranca për t'i dhenë shto mjëllë e shto ujë në kërkoj një relatim dhe një mendim të jashtë
Nga gjyroga gjykatës, nga një konstitucionalist, e morëm, bëj relacionin, erdhi me të njëjtin mendje, me atë të çfarë pretendojmë ne të opozitës. Ka 6 muaj mas atij relacioni dhe mas asaj që shpreh gjykata kushtetuese, që nuk mblidhet me këshillin e seksionit, për të shprehur lidhje me Olta Xhaçkën. E cila është arsyeja që nuk mblidhet? Mirë, kjo është për mandatin, prapë, kurse komisioni hetimor është tjetër gjë, si statuti. Po flasim për gjykatën kushtetuese, për vendim. Ka dhënë një vendim gjykata kushtetuese që thotë, ja kthejmë kuvendit, që kuvendi të mblidhet sipas procedurave për dhënë. Është detyrim vendimi gjykatës kushtetuese për kuvendin? Po, kuvendi s'po zbaton. Dakor. Po një të rast se... S'është njësaj e komisioni. Po të komisioni po njësoj, pra, pjesërisht komisionet e timore, nuk i ka për cilë fare s'ku vend për dëvëtur, pra, e kupton që bëndë nuk procedurën, ato duhet me e votu kundër parlamentin në seancë plenare, në mënyrë që ti të hapet rrugë për të quen gjykatë kushtetuese. Nuk e mundësi ti kur ta djegin, ata ta di nuk e nxjerrin as në seancë plenare. Po se ka drejtë me votu kundër sipas ne çfarë është pas ligjit. Absolutisht jo, dakord, përveç për posa staj, për pos kësaj. Po votim kalove edhe kuja me 5 deputetë, me 35. Po për pos kësaj ata nuk e kanë sjell fare në atë. E kupton? Janë çaj divizje që po nëse ne presim edhe një këtë mandat, po çka kuptimi ka? Nëse ata zgjidhin se Olta Xhaçka vitin tjetër del është vit elektoral, mbaroi hall. Zotë më marr se si qëndron kjo çështje e komisioneve hetimore? Ka të drejtë opozita? Si s'ka të drejtë, më është shprehur drejt fjalë për fjalë në kushtetutë dhe në ligj. Si ke ligj për komisionet hetimore? Si në kushtetutë shprehet fjalë për fjalë, 35 deputetë kanë të drejtën dhe detyrojnë kuvendin që ta ngrejë komisioni hetimor. 5 deputet kanë të drejtën dhe pastaj kalojnë në votim. Se dhe me 5 deputet mjafton që unë të shkoj dhe kërkoj komisioni hetimor, pastaj kalojnë në votim. 5 deputet kërkon komisioni hetimor. Po, por nuk është detyrim pastaj. Dersa me 35 është imponim. Se 35 është detyrim dhe pik, se kjo është në fund fare, pse pakica, si është vetëm formë që pakica të mbrohet duke kontrolluar të majorancën. Në fund fare. Si e ndalon majorancën? Nuk e ndalon dot. Thjesht majoranca nuk po e bën, prandaj po thoj gjykata kushtetuese, në fund fare, nëse gjykata kushtetuese do jepte një vendim dhe parlamenti nuk do e zbatonte, mund të kishte edhe një mjet tjetër që shkonin drejtoheshim SPAK-u, rast konkret për zbatim vendimit të gjykatës, ka një 321-shëm mos gabojmë në kodin penal. Ta provonim. Po ti çojnë gjithmonë me radhë se tani çmjet tjetër ka. Përveç lagada, do të vazhdojmë se kanë problem fare, unë protestës dhe pak më tutje, dhe rebojtës për qëmë, po jam pro. Pra, thjeshtë e jonë është një reagim për këto tre pika, pëse kemi, që më absurd e fare ju e dini që është dhe me kryetarin grupë parlamentar, që në qofë se kemi pasi debat branë që dikur me Berisha, dhe Berisha nuk e bërgjë do të zotin Luciano Boqi, pikrishtës kishte numrat. Pra, dikur thosh, sot që ne kemi numrat, ka ndodhë e kundërta, thot statuti PD-s. Ja u pezullu dhe statuti PD-s, a i statuti famshim që lexon të shoqe Lindita. E kishte të shqytarja, të manë shqytarë, për ta heqë nuk bëmë maj, se u pezullua, pra nuk është regjistrua, e kupton, dhe ku arrit kryetarja parlamentit që thot që ka i statut për dëja të ri që i kësë bëtuar. Zbaton statutin para ligjit. Po s'ka lidhe, ka regulorën e parlamentit, kush li nuk letëzohet statut, regulorën e parlamentit, një 16 thot, antarët, pjestarët e grupit parlamentar, zgjedhin kryesin e grupit parlamentar, ka që thia, është të marur, është zgjidhëm, tani, a me ndonë ti... Po kush e propozon, se... Se ka rëci, e shpjesa brëndë që e jonë si vetë organizojme, ne vetë organizojme. Një nga pretendimet që ngre grupimi i Zotit Basha, po them sepse këtë konflikt me ata e keni, është që njësoj si në Partinë Socialiste që e ka propozuar Asambleja dhe më pas Edi Rama për Bledi Quçin, dhe më pas grupi parlamentar thjesht e ka në rastin tuaj, kush e propozon? Parlamenti merret me pjesë fundore. Nuk ka që duhet fare. Me pjesë fundore që ai grup parlamentar në fillim kemi të gjithë, kemi plotësuar një vetë formular vetë deklarimi, se cilës sigli përkasim. Në momentin që është konfirmuar cilës sigli përkasim, pra grupi parlamentar i përkasim, mbaron fillimit, ne pastaj bë çdo gjë bë në emër të grupit parlamentar. Ne të gjithë deputetët që jemi pjesë e këtij grupi parlamentar, gati 28 deputet, kemi firmosur që zoti Gazmend Bardhi të jetë. Tjetra, kemi dhe treta që është pika që për cilën ne jemi sot në protest, është dhe përse përket Komisionit Reformës Zgjedhore. Ju e dini mirë kauzën tonë fillim që ne nuk kemi qenë për Damian Tërmetin. Pra kemi kundërshtuar propozimin e tij se thoshim Damian Tërmeti për atë çka bën dibër, pjesë dosjes 184. Kemi dashnë si opozitë ishte ai kryetar, absolutisht dhe kemi ka pas dhe atëre shumë konfuzion dhe debat. Por majoranca në logjikën e saj me drejtën e saj ka thënë që po ju deshët bëni, unë kam mirë reformën. Qofse doni turin për reformë tjetër, keni këta kryetar, në të kundërt nuk flas. Tani na imponon ne
për bërën e komisionit. Po Greta Thunberg, ku ta gjimne? Me gjithë respektin, nuk është më deputere, sot është gazetare. Pra, ne si me dhe bëmë këtë? Pasaj ai kryetari, ai bashkryetari jonë, ka i vite gjysë që ka humur nga komisionet, nga parlamenti, nuk e ka rënë një bilbili, ka bërë një konstituim dhe se ka mbledh më vëllai këtë bash. Tani çe do presim? Iku një vit, iku dy. Vitin tjetër po thuajse në vit elektoral. Se vjen marsi një vit po na ngel pastaj, apo jo. Pra për 4 muaj hym në vitin e fundit. A si ç'po shkon mos nuk pritet edhe sa të vijë viti tjetër, mos e kemi pra, parë zgjedhjet. Sipas ekspertëve thonë që të paktën po u bë reforma zgjedhore mund të bëhet që të jetë edhe efektive deri në maj, dhe nëse ka iniciativë më pas do fillojnë të ketë problemet e saj. Por edhe me gjatë nuk është se ka një vullnet të paktën për të mbledhur. Në dienin time ka ngërqe edhe nga partia socialiste të cilët nuk duan të qojnë, ata pa tjetër janë të knaqër me ata, por edhe presjoni apo kërkesa qoftë përshfrytëzon këtë përçarjen e grupit Partisë Demokratike për ta lënë në një stat të tillë. Ju çfarë do të bëni nëse do të vazhdojnë në këtë mënyrë për shembull? Shiko, unë mendoj se opozita është lodhur ose njerëzit janë lodhur me opozitën që i linte kauzat për gjysmën. Është lodhur me ardhjen në bulevard Bej Xhiro, në pikë kafet e Rognit dhe gjithë njerëzit që shkretë ajojnë lehtë kalamaj për të Tiranë. Është janë lodhur njerëzit. Pra, ne far po fuzë veten time këtu. Me sa kuptoj ju e pat, ju e keni si akuzë ndaj Luizin Bashës, ai e bën ka gjithë opozitës, vetë thotë qartë. Përfshir dhe mua thash. Ne pinim kafet e Rognit thash. Edhe gjithë njerëzit vinë me lekët e kalamajnë sepse e ndjenë shqelmin gërmaz nga kjo qeveri. Ndaj kjo nuk ka Luizin Bashës dhe Beri ishat njëti një bëri, ka bërë një protest të madhe, erdhë Manës, Tiranës, edhe përfundoj, pra, du thamë që Beri i shiste protestat, edhe njëta gjithë nuk shkrepi. Pra, o do t'i shkojmë një kauze që bëmi të vërtet, që të tregojmë që kemi seriozisht gjëra që nisit, duhet me shku dhe në fund. Po cila është kauza? Kauza është respektimi i kushtetutës, hierarkisë ligjit. Ka të një hierarki, më burë, është kushtetutë e para, pastaj është ligji dhe rregulloret. Ka hierarki, po si mund të vëmë ne në qofë, dhe kjo duhet marrë një udhë një herë për gjithmonë. Nuk mundet që opozita të përdoset në këtë farfer, nuk është privat, ne nuk jemi atje si punëtorët e Lindita Nikollës, nuk jemi punëtorë, nuk jemi punësu nga PS-ja në atje, nuk majmë rrugë nga PS-ja, nuk jemi atje se kanë qef ata, nuk mund të jenë ato zyrat si zyrat e tyre private, që futesh kur dun ata dhe nuk futesh kur dun. Imagino, do ti që nuk le garda të futesh? Pse nuk ju kalzoni këtë gardës? I kemi kalzuar. Ja kalzuar për po çfarë? Ora ja të bukë. Po pse ora kush e bën këtë? Ora nuk e bën këtë ata të buka kalamajve. Kupton ti çfarë çfarë? Nuk nesër do si pse ti Rama. Kto do mbajnë përgjegjësinë në fund. Patjetër më gjithë duhet marrin përgjegjësi realisht. Ora kjo përgjegjësi më të madhe dhe kallëzim penal par në gjykimin tuaj duhet të jenë për Lindita Nikollën. Se si e trajton parlamenti. Nuk mund ta trajtoj parlamentin ajo me një SMS duke mbajtur celularin, po por jo duke par. Do të thënë e ka humbë fare natyrën e numrit 2 të shtetit, se në hierarki është numri 2 i shtetit, është para kryeministit. Po ajo as dënjon fare që dihet, fare as shikimi, jo, po i le ca kanale më poshtë. Pra e kupton, ka pas kurs, ka qenë parlamenti në këtë farë degradim. Në basë ka dhe një problem tjetër, zotë Goleshës, që ne qytetarët, kur shojmë që ju kërkoni për shumë bëni pjesë e komisionit zgjedhore, nuk shojmë i propozim për kod zgjedhore nga opozitës. Pra në fund fare, pse do vitin për shtesën, kur se di që a kërkon? Ti do të tjesh vetëm pjesë e komisionit? Ka vetëm një gjë. Shiko, si jurista, mund të themi që në negociat hyet për gjithë se cila palë, të që doj pak nga e vetja. Plan e ke për ndryshuar këtë kod zgjedhore realisht që është tani. Nëse do të më pyesin mund që dua, unë jam të majoritari, kokë në kokë, si në kokë, si në 2000, ose pjesërisht dhe proporcional si që ishte 2000. E korrigjuar që ka nevoj dhe partia dhe për teknicien, me të thënë realisht, ose ka nevoj dhe partia dhe vogle për ato vota që grumullojnë në rangë, që të bëndë një 20 deputet, të jenë pjesë e një liste proporcionali. Pjesa tjetër duhet të jenë realisht vënë. Pse? Kufizon në këtë mënyrë drejtpërdrejti atë potencën e kryetarit partisë madhe.
si e kuvizon. Po s'mund të sjellësh ti për shembull një këtë do nga Tirana M, ti ja imponosh në Lushnjë, se sa votojnë atë do humbi. Po me lista të hapur do humbaj, po njësoj. Për po shtatë ose me lista të hapura që është një zgjidhje tjetër me lista të hapur, vetëm do rregullur nëse është kombëtar apo rajonal, apo do ta bësh me 4 siç ishin vilajete, pra ka shumë shumë. A di pse e them kështu, se ne kemi parë që çdo herë që është ndryshuar kodi zgjedhor në Shqipëri, apo kushtetuta është bërë ndëm qytetarëve. Në vazhdimsinë e viteve. Do të jemi sinqert për këtë? Prandaj kjo më fut frikën, kur s'kam propozim, them kodi unë që s'po më çon prapë në një ndryshim që do jeni, vinë dëmtim. Jam dakord, do të qemi sinqert deri në fund, kjo është pjesë shumë deputet, nuk e ndjen veten aq fort në për zonat kur mund të hedhen që të marrin votë. Politikën? Sepse janë si pikërisht pra, po kanë aq shumë ndikim te partia dhe janë aq pjesë e partisë, sa kanë ndikim që kjo mund gjë mos bëhet. Dhe unë për këtë jam kushent, çfarë do të më thonë? Unë jam pjesë e ju, jam tifoz i kësaj. Por provoj sa të lënë lëkura, provoj se sa rri afër qytetarë, provoj sa zgjidhe një problematikë. Do të nisim brenda partisë këmë abet. Kush tha që se këmë rritë gjithmonë brenda partisë? Do të nisim ndryshe brenda partisë. Sot të flasim sa kemi një propozim Dashamir Shehit për një propozim konkret, të cilën unë e kam firmosur. Jam një ndër firmtarët e saj të nisje. Thotë nuk ka problem, për mua gjithë kodi mundësisht secili vëllai provoj forcën sa vlen lëkura, se sa bën ose se si njihet në terren ky njeriu më burr, se në fund janë fare janë ata njerëzit që duhet të përfaqësohen me ty apo me mua apo me Mari Glerin. Pra, kjo është situata. Po pra zgjedhje, pra kjo është tamam zgjedhje, se nëse jemi pjesë e listës, e para një gjatë gjithë kohës se marrim vesh duket sikur na ka bërë çok që na ka sjellë aty. Që mund se konsidero, por faktikisht de facto, ashtu është, si jam asë për primarit e këto dhjetë që primarit ndikon allë, të fëtoni të shishën e ujtë, edhe orë nuk e keni denu se sa fort është imponimi Tiranës ndaj pjesës poshtë. Po të them është maksimum, në morja i se është porosia këti, të burat votojmë të. Pra dhe primarit kanë atë elementin e tyre, grosolan që fshien më asë kësajt, vëdhen diktohet të pjesa, këshu që prapë ato primarit janë 24 nga njëndatë, futit 24, kush është e komisioni që zjedhë, prapë ka problematika në gjitha lojt e forma dhe branda partiz dhe jashtë, por do gjithë një form, se asë njës duhet i knashu 100% për qatë lojt forme që të bëjmë, por tjetë një form që reale që të këthejmi të gara. Po, zë ishe mirë të njësë brënda për dësë kjo para? Ka nisur brenda PD-s. Ka nisur brenda PD-s. Brenda PD-s nuk funksionon. Të unë kam parë me sy të mi. Jo, brenda. Manipulojnë votat, nuk kesin. Për reformën zgjedhore apo brenda për këtë? Jo, brenda PD-s, për brenda PD-s problemat tonë, po ne nuk e dim ku jemi fare. Po pikërisht, ju keni sot ke statuti i fundit i miratuar. Po ç'është statuti? Jo, se ka një lloj sens sepse do ta them. 7 deputet krijojnë fraksion. Jeni një nga 7 deputetët, po të bëni 7 së bashku me propozime konkrete për partinë apo si shkon mendja më marr me këtë pjesë. Shiko. Të them edhe një gjë. Kur nuk kam, ne kemi një shemull 33 vjeçar në politikë, gjithë se cilin e ne njef historinë, kush ka gjemi marrë me politikë, kemi gju, asë një fraksion nuk kam funksionuar. Se shlejur a jërë? Po sepse, sepse i dejmi marrë me branda lojt, pavarësisht se fraksioni mund tjetë në opozit me qeverin, ne jemi marrë për të shkatrunjat fraksioni branda vetës. Për kryu atë potencën totale tonë në absolutë. Kjo ka sjellë këtë problem që jemi sot, në basë do ndryshoj kjo pjesë. Po e njëjtë pse kujtonte se ka ndryshuar mentalitetin e tyre. Jo, atë dim se shoh këtë PD. Po atëherë çfarë do bëj fraksione? Që të merr me ne, që të fillojmë librin në shtëpi. Po sepse kjo gjë pra ka ndodhur. Po tani lufta e ka me librin në shtëpi, do e hash. Ora unë kam marrë ato dyja krahat, njëra tjetri, brenda PD-s. Pastaj tani që ka rani çik kështu zbutur se po të shikosh, unë e dija se ishim më tegër këta 30 milimit fillim, këse na fillun këta. Pastaj, kur fillun ata të luja, ato ishin më të pasim i shimë të kejtë, thashuar, pas kemi ndesë, se pas kemi marrë vesh. Pra, ideja është që sot, vetë natyra, e liderve, ta qëmë atyre liderve, ta, nuk e lejojnë do të fjallën e kundështimit brenda grupeve. Po së ndryshoj kjo s'ka vlerës gjithë tjetër. Për të ndalë të Marek Lini, si e shek të betejmë brenda PD-ve? Prodhon vota në publik? Shiko, këta jo vetëm që nuk prodhojnë vota, do më thëmë po largojnë, po firojnë, sepse
e pam edhe në zgjedhjet e fundit lokale, ai quhet një refuzim për të marrë pjesë në votë. Për te të gjitha sa që shumë shqiptar kanë ikur nga Shqipëria, po të shkosh deri në 500.000 vota që është partia më e madhe opozitare, po themi. Kjo patjetër që është firim. Pra, ajo përplasja brenda tyre, domethënë ka krijuar është shumë e keq edhe për vendin, fakt, sepse ka krijuar një mosbesim tek politika në tërësi. Është fenomen që ngrihet që okay, këta luftojnë vetëm për veten e tyre. Unë jam shumë i sigurt që edhe kjo betejë që bëjnë tani, protesta që bëjnë në kuvend për komisionet hetimore, për reformën zgjedhore, sigurisht nuk përkthehet fare, domethënë është shumë e vështirë, të paktën nuk e kanë kuptuar ende shumë mirë qytetarët se kjo po bëhet për një hetim, për shembull, që do ngrihen disa komisione hetimore që zbulojnë një skandal ose të çojnë përpara zbulimin një skandali siç ishte me rastin e incineratorëve, për të një nuk e kuptojnë ata qytetarët, domethënë, sepse i paragjykojnë direkt që në fillim që këta e kanë konfliktin për njëri tjetrin dhe nuk i futën thelbin. Sa po tha, as Basha, as Berisha. Ashtu kanë pasur, është vërtetë. Po, po shkoj të them edhe një gjë tjetër, në 27% kemi të arsimu Shqipëria. Dini ju që në fshat nuk shikon fajin e televizorit? E din akoma se është. Po që shikojnë televizorin se do shihni Edi Rama tërë ditën. Po prandaj po din akoma se është në vej gjallë shumë vende, se kanë hequr akoma postën e tij nga muri. Pra ke që të shikosh kur vjen në fshat, shikojmë çuditëra nga më të fundit, një që s'e kanë bim fare s'a ndot. As do të shikoj fare televizorin me sy. Pra logjika është që njerëzit janë të lodhur me politikën 30 vjeçare, po kim po të njëjtën aktor. Kjo do të thotë që ai nuk e kupton interesin e vetjak, ai fermeri i ngushtin apo gjet. Sepse thotë, as e majta as e djatha s'ka brasi gjë për mua. Po, është vërtet. Pra ai e di që ka vdekur Enveri. As i gjë. Po është vërtet, pra, prandaj sa ai ka parë asnjëherë interes vet, ai ka parë që kam zgjedhur këto të dyja palët në vjetën, thotë. Mos më presh punë fare, thotë, po marr 50.000 lekë tim, po e fusën xhep që më japin do ikë. Po se sikë donë alternativë, pra. Këtë apo po të them. Po është alternativë, nuk e bën me këto liderat që kanë me këtë lloj forme, do ndryshojë pjesë, do ndryshojë PD-ja nga brenda, ose do shuhet PD-ja, do dalë opozitë. Kam kaq që them, gjithë secili provon në sinë të gjithë botën, ora. Shiko, un vin nga i paktën kam studiu në Itali dhe kam ndjekur për shumë vite politikën atje. Dhe atje njësoj, ku dim, ne kemi kopjur ata, sa dhe ata nuk ikin nga politika si puna jonë. Në gjithë botën ikin lidhët, vetëm në Itali dhe Shqipëri nuk ikin kur. Kemë sa asë në Amerikë si ikin? Gjo Biden e ka qenë 70 në senatorve. Ka qenë 70 senator, por president 2 mandate dhe maron. 2 mandate dhe vëzë president. Po 2 mandate dhe maron. Trump i iku, a i tjetëri ma tanë, vazhdojnë, orë jetën do të vazhdojnë gjithë se cilët, se unë zdo dalë pension 30-20 vjetë. Politika të vëzion fond farë, e para, por ka një gjë, branda partijës, ku shumë largohen? E para, logika. Sepse duhet të cilë një alternativë të re, alternativë fituse. Pse them unë që Basha dhe Berisha nuk duhet t'jenë? Nuk e them se jam pro një grupi tjetër ose jam pozicionu një grupi tjetër. Por logika është, kush ishi dy shkaktarët e rrumujës kazës për dhe është Basha dhe Berisha? A jam pozicionu njerëzit, pa tjetër shumë shumë Berisha dhe shumë pak me Bashën, por jam pozicionu, jam bërë radikal? E si mund t'i bashkosh kur këta njerëz me njerin për tyre? Si bashko dhe kur? Pra edhe kjo propozimi fundit që ishe tani për. Pra, si do funksionoj, sepse, shikon, ore, votën nuk e merë vetëm sa i miri, po të qëmë lushin, votën e merë gjithë kryetarët e grupë seksioneve që i dinë gjenezë, si ndodhë ati. Votën e marën komisionerët që rrinë nga më gjezi dhe i në darkë që mos prodhohet asë një hike. Votën e marën të gjithë ata njësë që janë të angazhur, miqë, kushurin, tafërt, se ti nuk e shansë të kosh do 200.000 lushnjarë për 25 ditë që delimin. Eshe pa mundur. Së kërë ka qenë gafa gjithmonë që ka bërë partitë më e tike. Po të kishë punu 4 vjetë, për ato s'ke nevojtë të kosh? Po të punosh 4 vjetë, po, po të rishë atje. Po të angazhohesh gjithë kohës. Pa tjetër që... Po nështë që nësë të kemi parë parlament që s'ka unë lidi me terenin kështu në mënyrë absolutë. Mi pa, po kjo është një gjë që edhe të kur është bërë, pra ne po them që dhe mënyrë e zgjedhjes është dikush që duhet a njofi njerëzi se për bale atje, po për të mira po për të keqë, se minë sot e njohin, ndryshë nga që njifë në dhe 2 vjetë më partë, ta them me kështu, për të mira po për të keqë, se bilanse pastaj e bën njerëzi atje në fund fare, por e njohin. Si ty, si mazh, nga qenja këtu, nga beti, nga gjitha. Shikoj që pa fund mesajët gjatë ditë që dënonco këte, më mëzit, të mbeja, të... Edhe, kush më do ma di ku rrinë lushnje, në gjithë teritorin e lushnje, në kam një katë kafe, pika nga aja, të zheja, që gjithë teritorin që kaloj gjithë ditën. Në mënyrë që edhe njëzë dhe din ku rri,
që takoj dhe se ne deputetët s'kemi as zyrë as gjë, kështu që jemi detyruar me i bën kafe këto punë. Me takoj njëri, me zgjidhni hall, me marrë doktor, me ku diun, për çfarë lloj ore, edhe për pusetën erdhi, mora ato komunale zor bie atë që të thithë, kupton, janë bllokuar pusetat. Aty e ka hallin e vet ajo. Nuk rrit dot shtëpisë, nuk bëhet dot gjellë. Madje deri aty vjen takon deputetin për atë. Para javë dhe ditësh. Pra, për gjitha këto, them, ata deputet që e kanë fik telefon, ose kësa janë për deputet e kanë dru numre telefonit, arrojati në lë që kurse tjetër që eshme praktik, pra ndaj duhet të ndryshimi sistemit. Jo se jam shoku me kryetarin të shi njësë, të ri, se zoti Berishës se do t'i rrim nga mrapa, se aman në veri një me lisë. Për punë e madhe, vazhdo në avokatina, për që kemi bërë dhe tani. Pra, qofse shikon me këtë lë filozofie, jere hatë punë madhe se zënë vuri, për që të gjeti më, që ndryshimi ka? Zdo të bej, do të opozit që bëja kur isha përfaqësuesi ti, do ta bëni në mënyrë tjetër. Patjetër që forca dhe ajo që ti jep qenia deputet nuk ta jep me qenë jashtë. Te ti je i bindur. Por ama, kush do të bëjë opozit, ne kemi bërë fare mirë më përpara. Ka një gjë. Njerëzit unë shikoj çfarë thon. Prapë me Berishën, prapë me Bash. Pra në të dyja format e kanë humbur shkëlqimin e tyre dikushëm. A janë të vlefshëm? A duhet jetë Basha pjesë e kësaj? Dhe Basha duhet të jetë pjesë e kësaj dhe Berisha dhe Çika. Por ama do të zgjemi lider të tri. Po flasim sa i përket ngritjes së opozitës, por gjithashtu edhe propozimin e paraditës së sotme të partive të vogla për një koalicion gjithë përfshirës opozitar. Po Marik Len, ishim së bashku. Marr shkas edhe nga propozimi i partive të vogla që kanë bërë sot për krijimin e federatës së opozitës. Pra partitë e vogla janë okay me atë të tyre sepse duan të kenë influencën e vet ose forcën e vet ta maksimalizojnë atë që kanë në rang kombëtar. Por problemi tani mua më qëndron tek pjesa e Partisë Demokratike ose tek grupi i Partisë Demokratike. Po t'i vesh, neve këta i quajmë vetëm si grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Këta nuk kanë as vul, nuk kanë as flamur, nuk kanë se si të regjistrohen. Pra, në kushtet kur po i afrohemi neve zgjedhjeve të 2025-s, as grupi Berishës me të cilin po bashkëpunon, pra keni atë aliancën tani, po them, dhe as grupi juaj, grupi Zotit Bardhit që identifikohet, nuk është se ka një gjë të qartë, nuk ka vulën e këto. Deri më tani, vula zyrtare i ka mbetur Zotit Basha, po them, është një orë në KQZ, është një orë, i ka kaluar gjitha këto hapat. Në këto kushte, çfarë do të bëni ju dhe mos jeni pak vonë sepse duhet përgatitemi. Jemi shumë vonë për me të shkoj. E para njëherë punës, jemi shumë vonë. Me të thënë drejtën, çdo ditë që kalon e bën më të vështirë gjithë zgjidhjen përfundimtare. Është vërtet që ne jemi fokusuar gjatë gjithë kësaj periudhe tek problematika parlamentare sepse ne kemi bërë një ta quajmë deal midis gjithë deputetëve që forca jonë të angazhohesh totalisht për të rikthyer legitimitetin atë që ka duhet bëjë opozita, pra komisionet fikse, komisionet hetimore, komisionet e posaçme dhe të tjera, që ne t'i bëjmë ballë majorantat që duhet bëjmë në çdo komision, kushdo institucion kushtetues që vjen, në çdo raport që vjen ta kundërshtojmë, pra t'i bëjmë opozitë reale dhe kjo e ka tremur me të drejtë majorantës. Dhe pjesa partisë për sistemin jemi ne kemi një shprehje në lugjë themi të 3 urat, jemi shumë larg. Pse jemi larg? Jemi planifikuar, më fal, kishit diskutuar më herët për shkakun që këtë lloj formati që ka propozuar zoti Mediu bashkë me partitë të tjera, po. ta bënit më herë para se dilte edhe çështja e zotit Maltezi, pra që të zbrisnit në terren si një federat. Absolutisht që është hedhur, por nuk është bërë kaq e konstituuar sepse nuk ishin bërë deputetët gjithë bashkë. Në momentin e shëtë disa herë në disa mbledhje, edhe nga Zotin Mediu, por edhe nga tjerë, që parja e kësaj qasi e për qenë një konfederat, nga ana tjetër du të themi se asnjë nuk e ka parashikuar, se kemi thënë gjithmonë opozita është aset kombëtar, zgjatin dhe atë çfarë lozet me gjyqësorin. Sepse i kthejmë prapa saj që pse nuk e keni ankimuar gjykatë kushtetuese. Pra i vul PD-ja, kemi 3 vjet që të rinin aty 40 deputet para po unë kam bërë para gjykatës lart. Unë kam bërë. Sa ditë nga këtu pa dhënë vendim. 30 ditë keni afati me dhënë vendim, ka kalu 8 muaj. Unë kam kur unë bëra para gjykatës apelit, nuk kam kërkuar por eziton e vendimit, përfundimin e vendimit që të imponoj se si ç'ishte. Po jep vetëm vendimin. Atëra doli ku presion nda gjysor, çfarë të deputet. Po le të dalë detyra jote në fund fare. Mi prapa pikërisht po un zoti Sula Andja Uli dhe nuk e mbaj mend kusht tjetër, kemi qenë
Në gjykata apelit kemi për të kërkuar xhenë e datës. Ora është turp me mos i dhënë zgjidhje. Se sot thon gjithë është zoti Basha, po nga dy korriku e këtej nuk është zoti Basha. Zoti Basha është qeshor korrik 2021-shit. Pra po flasim për. Atë nuk është se ka gjyqë më dhe për atë. Po pra, po jemi tek ajo jemi, pra jemi tek ajo 2021-shit. Po po, po flasim çdo mas asaj çdo gjë është akoma pezull. Zoti Meksi, do ndalemi tek propozimi i ditës sotme. Konfederata e djathtë nuk është hera e parë që vjen. Zoti Mediu e ka sjell edhe rreth 10 vjet më parë në 2015, 2014 një koncept të tillë. Por çfarë do thot proporcional kombëtar? Çfarë i si e sjell? Edhe Zoti Basha ka propozuar proporcional kombëtar, mos gabojem. Çfarë i si e sjell? E ka ta shpjegoj atë të Bashës, se Basha ka qenë gjithmonë kundër, Basha ka qenë për listat mbyllura kur ishte kryetar. Po tani nevojit rëndësi të bëjë deputet, tani duhet të pak deputet. Tani duhen gjithë Shqipërinë që të mund zgjidhet pak një deputet. Po po e kuptoj. Problemi është i tillë, nëse ne po flasim për këtë konfederatë, federatës mund ta qyrojmë këtë, në fakt është federatë djathtë, është tezë që e ka risjell dhe më herë zoti. Po bashkuan së bashku këta. Ne fakti kemi parë bashkuar, kemi parë që kanë humbur kundër të majtës. Pra në fund fare, të vim këtë pjesë e parë, nuk është se ky bashkim do të sjellë fitoren. Ty të mungon ajo grija, të mungon ajo vota që nuk do me të pas mos uratin. Ti këtyre këto vota si dhe i marrësh, do ke dhënë frymë. Në të dyshën se po kujtoj mohabet do thonë jo kemi skemi aksesi, jo kemi komisione, jo skemi komisione, jo flasim dot. Në të dyshën s'kisha asnjë gjë, po doja. Kishe frymë. S'kisha as mjet, as para, as gjë. Fitoi. Në 2021 për hir të vërtetës ka qenë fryma. Nuk kishe frymë, pati pak pjesëmarrje, më pak se në përqindje flasim, shiko, më pak se shumë kohë. Po do të hym thjesht vetëm për një gatshmim të vogël në 2021-shin janë ndarë me 30.000 vota. Dhe po të ishte sot ose dihet në 2021 LSI-a me bashkë me pjesën tjetër. Nuk e di nëse mund të thëhet ndryshe ose e pam tani bashkë me LSI-n, më pak vota. Të lutem, po të bësh një matematik. Matematik pra, po jo, po unë mbase votova po do kur ti të shkosh vjet. 69 me 69 dhe top do të dilin 2. Dakor, kam një herë, por unë orë doni kur ti të ishe LSI në një listë, mbase mos vjet votoja. Unë që votova. Sa është kjo? Është një tjetër gjë. Po pra, nuk i dihet kjo. Absolutisht, po them po. Tani ke listat e hapura për profesionalin kombëtar. Janë 150-160 burra që bie dhe gra, se na akuzojnë pasaj për një kështu seksizëm. 160 burra dhe gra që të futen në lista, se Koldi Jonë Zidor kërkon dhe një numër plus 140-ës në lista, që është absurditet, prapë, se një parti do fitoke 120 deputet, prapë është absurde, po s'ka rëndësi. Puna është, unë do zgjidhe nga qytetarët në gjithë Shqipërinë, pa diferencë, pa pasur zona, pra unë i tropoj se votoj një nga këto 140 apo një nga dy nga këto apo tre nga këto apo pesë nga këto 140, se mund të jetë me disa emra zgjedhësh, që do jetë në mënyrë më e mirë në fakt, se në fund fare do dali PD-ja pasaj me 200.000 vota Berishën dhe të tjerët me mbase vota barabarta, do të ti voton pesë emra që të bëhet ndaje sa më saktë votave dhe që mos dalin mandatet e fundit me të njëjtin numër votash për personat, se do të përplasen fund të dalun me 15 vota, ti me 15 vota dhe jemi 10 të fundit me 15 vota. Ëh? Do zgjidhen nga pesë emra. Dhe në fund ato që janë votuar më mirë nga të gjithë, që ka më shumë vota, ato të dalin deputetët. Por tani problemi është qoftë se ne këto do bëjmë në një listë, siç e kemi sot ligjin, duhet të thonë të fusim gjithë ato partitë që ne kërkojmë të jenë aty brenda për një listë. Si të futen këto partitë? Sa pjesë do ketë njëri, sa pjesë do ketë tjetër? Që ta vërtetojmë këto që do të kishte një lloj vlerë, do të dinim sot në vota sa ka secili. Por nuk plotësojmë. Nëse nuk e dim vota sa ka secili, se ato kanë qenë gjithmonë koalicion. E di çan do të vënë gjë praktikisht, sa do jetë letra me gjithë këta deputet rang. E ka Kosova, s'prish ne punë. E, ka po e ka me 5, zgjedh 5. Po, se, nuk është problemi letrës. Ta bësh elektronik. Por kam elektronik. Kam një pyetje për Marin. Është puna elektronike dhe po dhe më do. Gjithë partitë po. Po, vendos emrat e vendos në orë dhe Kosova 170 partisa ne. Se përkon propozimi zotit me diu me atë zotit. Si bëjnë të 100 deputetë? Kandidatë 170 partitë. Ne kontar kërkojnë të dy. Shiko, sepse e thjesht për mua është që të dyja tashmë e konsiderojnë vetëm partitë vogla dhe duan të maksimalizojnë votat e tyre në gjithë Shqipërinë. Me proporcional kombëtar është që edhe një nga cepi më i largët i Shqipërisë shikon Bashën në televizor, nuk e një fare ose që ta ketë parë kështu, e shikon në një artikulim i duket burr i mirë, e voton atje, e voton dhe kënd Tiranë, e voton dhe një në Kukës dhe ato mblidhen të gjitha për të krijuar një mandat. Në fund 10.000 pak vota dhe duhet për një deputet. Por ka një problem, ka një problem në këtë mes që për qytetarë themi se qytetet e vogla rrezikojnë të mbeten duke qenë proporcional kombëtar me listat hapura. Qytetet e vogla rrezikojnë të mbeten pa përfaqësues.
Pse? Sepse numri i votuesve që janë në qytetet e vogla është i ulët, kuptohet. Dhe ato gjithsesi mund të ndahen nëpër emrat e, e deputetëve të ndryshëm. Në këtë mënyrë, ai deputet, pra ai qytet rrezikon të mbetet pa përfaqësues, sepse nuk ka një deputet të qarkut vet, se nuk e nxjerr dot me votat, duke pasur parasysh numrin e ulët të. Po tani dhe një qark me 30.000 votues, nxjerr 5 deputet dhe kjo s'ka kotri. Tani të flasin edhe të kundërt. Tirana ka 1 milion banor në fund fare. Po pra, po dakord, 10.000 deputet duhet për të nxjerrë një 10.000 votues duhet 36 ka Tirana. Dakord. Po kuksi ka 3. Po pra. Po shko shifin në numër, janë barabartë si dalin si banor që janë sot efektivi atë shohin dhe census që s'ka dalë. Numri mandateve me zonat, pastaj nuk është problemi atje, më punosh. Deputeti është për të bërë ligje, deputeti është për të bërë ligje, nuk është për të zgjidhur hallin tënd aty. Normal që të zgjidhë hallin tënd aty. Prit, pardon, nëse nuk fik. Ora, nëse nuk fal. Lushnja do bujsi të quajmë. Nga do të di sa i mirë. Ne ta shpjegoj unë, ja ta shpjegoj unë. Lushnja do votoj sa i mirë, sepse unë, po mirë, sa i mirë është ka Lushnja, prapë dhet në listë. Se do thot që dhe nga Tirana se s'bën listën, puna është politikat e Sajmirit që premtonë, unë do bim parlament, unë do bim parlament, me një ligjë, me një... Po të Sajmirit po mos dali më kjo është vota. Vjen këtu në Tiranë, ore po mos të dali më kjo është vota. Vjen një tjetër dhe... Së po kuptova dhe njerë, kjo është vota, mos të dali, që do i bërë? Mos dali, do dali rrë asë tjetër. Po sis, po nuk pse më është përfaqësuese, është përfaqësuese një listë mbyllur. Ti bëj një pyetje zotë. Po qoftë më marr 50.000 vota, unë redoni, çfarë dalë gjithë Shqipërinë? Nuk quhet unë i papërfaqësuar që nuk dalë deputet? E kuptoj. Se ka parti që ka marr 40.000 vota, s'ka zer deputet. Kush ka frikë nga majoritari me korrektiv? Po, është edhe kë, mbas duhet bëhen fatikisht. Në majoritari me korrektiv që për mua është shumë. Kan frikë liderët politikë nga majoritari me korrektiv që e përmendën edhe pak më. Frika vet me që është majoritarin është mënyra se si ka shkuar deri në 2005 nuk kishte hyrë lekë në punë. Nuk ishte kjo lloj vjedhje e lekut për vot. Nuk ka qenë kur. Nuk ka qenë këto banda në këto lloj niveli, këto grupe të strukturuar kriminale. Nuk kishim shkuar akoma në as në Ekuador, as në Venezuela, as me nga Kolumbi, që po vriten një nga njëra. Nuk kishim vajte deri këto nivele, më kupton? Sot është bërë, kishim pas këto 430 milion euro që vazhdojnë të ikin, që janë futur të gjitha në funksion të gjithë. Pra këto mungonin, ky vetëm është ky është dyshimi vetëm në gjykimin tim majoritarit, sepse tek e tek lekët pa fund të këtyre kanaleve të zeza, të qymturave të zeza që vinë pastrojnë Shqipëri, që e kanë curë eurën një me një, si ligjë, edhe që kanë hyrë gjithë të ndërtimi. Ka rrugë për të ndaluar këtë? Po rrugë për të ndaluar, pa tjetër që ka. Mjafton shteti një moment të mendoj, kthejt, veja ti u ka shpite veta, vilet e veta, të datë i sekundë tu të bëj një bilans me censusin, kush e ka shpite. Proporcionali komtare. Edhe nga i gjithë e legët. Ta pysi për milionin e parë, se pasaj, pasë tira ti të regojnë ata, po ta pysi si i bëj milionin e parë. Proporcionali komtare, fuqizon apo e do pëson rolin e kryetarit në partijë? Komtari? Po. Me lista të hapëra. Po, me lista të hapëra. Qofë se jetë me lista të hapëra, prap e fuqizon, sepse më gjoni mua. Sistem nuk më duket se dëmton kryetarin. Dëmton majoritarin. Sepse në fundit ai do të fuqizojë në fundit listën ai do ta bëjë majoritarin. Shikoj, majoritar, unë dola me votat e mia, kam marrë 20.000 vota, do vi Berisha dhe më thotë më redon, do votosh shumë të mia, vllaz, du. Kam 20.000 vota në timën, nuk votoj edhe pikë. Po sepse në më gjoni mua. Të ardhshme ti sfutesh më në listë. Me majoritarin. Jo, pse kam 20.000 vota të mia, fut do të uja në listë, fut për rëndë. Majoritar në zonë. Ti e detyruar të gjesh personin më të mirë që do zona. Pikërisht. Individin. Po, pra zgjedh individin. Sa zbon? Kurse pjesa tjetër, te kjo, mund të hyrë, nuk është ata që do marrë 10.000 vota, mund të hyrë dhe me 6.000, me 5.000, me 4.000, pra në gjithë Shqipëri. Edhe sa johen votat, se një mikë këtu, një mikë në Karpati, një më Saran, një atje, sigurohen votat, edhe vete 5.000. Dhe pjesa televizive është më favorizuese, po të shikosh në i deputeti joni, e bëri vetëm mas ditëve në kafe, sepse ta lejon Tirana për shembull që ta bësh me televizion, sepse ka nga të gjitha rrymat, e shikojnë ngasin më shumë celularin se sa, kurse te ne do i vesh te ajo shtëpia që s'ka drita, te ajo që s'ka rrugë, do shikosh te gardi jo internet jo, po s'ka as televizor, do vesh kërkosh votë ta nxjerrësh nga shtëpia që të vit votoj. Kurse në Tiranë me kafe me intelektualët, duke dalë dy herë në për televizionet të MCN-a të e barove halin. Ai që ka mundësi ekonomike, vjen të gjatë gjithë kohës televizive, pagun kohën televizive, del dhe të profesionali kombëtar pastaj gjithë njerëzit i fiksohet emrin. Kur vetë atje thot 7 emra këtë nga shpejtësia, po dha këtë hajtë se më pëlqeu, se piu. Si e shek të propozimin për senatin e opozitës?
Shiko, në kushtet se si është Partia Demokratike, se si janë, më duket një zgjidhje e mirë për të dalë në teren, për të marrë pak. Por kjo duhet menduar më pas se si të materializon. Do të vejnë në pension disa persona, apo do të nxjerrë në pension? Në kuptimin, disa kjo, persona do të nxjerrë në pension, apo shiko, duen... Nuk mund të them që për pensionin, por kjo është duke shmangur pak atë, pra, si të... Opozita është në këtë situatë për shkak se Berisha u shpall në ngrata, Basha e përjashtoi u mban këto. Dhe duke qenë se SBA e kanë të qartë që nuk bashkëpunojnë me politikisht me Berishën si politikan, në këtë mënyrë Partia Demokratike, pra ky grupim i madh njerëzës që shkojnë mbas Berishës, nuk ka mbështetjen e ndërkombëtarëve. Duam apo s'duam ne e cilësojmë të keqja apo të mirë, ndërkombëtarët në Shqipëri kanë një rol shumë të rëndësishëm në politikë bërjen. Kanë një efekt shumë të madh. Dhe në këtë mënyrë, kjo është parë si për të mos shmangur mbështetjen e ndërkombëtarëve, pra të sepse her pas here ndërkombëtarët bëjnë presion edhe te majoranca për t'i dhënë këto komisionet hetimore. Pra dhe për mos shmangur këtë gjë, është një propozim me këtë senatin që të jenë disa përfaqësues të zgjidhen me shumicë deputetësh, po që sigurisht që të zgjidhen ata do kërkojnë, do bëjnë ato marrëveshjet e tyre, dillet e tyre. Dhe shmanget kjo pjesa e penalizimit. I jep frymë opozitës kjo konfederat. Këto që ka propozuar deri më sot kanë qenë pjesë opozitës, kanë bërë një propozim ndryshe. Çfarë frymë kanë sjellë qytetarët? Sa vota kanë mbledhur plus? Ja, po të njëjtit njerëz që për riorganizojnë sesit ngelin pushtet. Po ta shohësh në fund fare propozimi ky është. Neve që s'kemi më vota sot, sesit bëhemi së bashku që marrë vota nesër. Ka një gjë, nëse nuk është Ty të mungon Gria. Kjo duhet fokusohet ke Gria. Gria nuk do të votoj kur me Berishën apo me Bashën. Se kam votuar as në 2005-ën. Shko shif rezultatet, s'ka fituar PD-ja në 2005-ën. S'ka fituar në 2009-ën PD-ja. Po çfarë? Ka un PS-ja, ka un LSI-ja. Dhe po jo vetëm ata dy, po kush kryetar partie edhe të vogël ka lëviz këto 30 vjet? Asnjëherë. Aty janë gjithë. Si do t'i marrin votat atëherë, secili prej atyre ka 15 apo 20 vjet kryetar? Të gjithë kanë një far elektorati, nuk diskutohet. Po janë të njëjtët njerëz. Po këtu po hypen kal, tu nuk ka rrok. Zoti Meksi po thotë oferta për Grinë është hapja partisë. Hapja partisë nuk duhet ta bëjnë. Vër figurave të reja më bu, shiko, alternativë, manë 2005-ën, erdhe me një propozim kopi që ishte në atë kohë, pra, një farë mënyrë pavarësisht se sot lideri, ta quen Berisha, ishte aji vjetri, po kishte ca element ri. Sot njëzit tonë, tiki dhe lideri vjetër, pa tjetër që duhet të element të ri. Në një intervjist të ti, në zotë Berisha, tha që hapja e partisë jep 3-5% votave. Ajo, qka është e rëndësishme, është punosh në bazë për dit me qytetarit. Po punon për dit, po ikën për dit, ti nuk do të ndjekësh me bilet për dit, se kjo ta ka ti threzësh, se ka një njëzit e pëdës. Po të shikosh ndryshimet që kanë ndodhë gjatë tyre të 10 viteve, administrate nga 85.000, vajtë 200.000. Për 4 që janë shpia ta me presion, ja ku këtë 800.000 votat. Ja ku këtë 800.000 votat garantura. Fut dhe 57 bashki, 57 kryetar bashkije, ti nxjerrin 57 deputet, mos si vdekja, nuk bëhet fjalë fare, e tiranë më shumë, po të them 57 bashki, nxjerrin 57 deputet. Kështu që ti e destinur, pse se, bashkite vogle diti që mas orës 6 janë myllra, burra dhe qenë. Pra, nuk kanë njëtë social, nuk kanë njëtë kulturore, dhe e vetë me anë ekonomike, hiqë lushin që ka bujësin, pjesë e tjere janë të fokusur që është që të fillën e pushtetje. Pra, janë të lidhur, e ka të lidhur jetën e tyre me pjesën e shtetit. Administratë bashkije, administratë qëndrore, spitalore këto tjere. Pra, kur të shikosh janë gjithë me bilbile ata nga këto organizatat në përlagjit, se i kanë me inventarë, me bloku 20 vota që ta duhet sjelli, pa tjetër, se për këtë voton apo jo, pa tjetër duhet sjellin qenë e votimit, dhe ata dinë rezultatin, sepse të skema pa të nërëshimi që... Do të njësin nga opozita që të kryoj këllë që dhe thot një fjalë, kur vio në pushtet nuk do ketë në 200 njerëz në administrat, do ketë 75.000. Sa që duan Shqipëris, tjerë do ikin nga punë. Edhe kujton ti se ata që janë sot punë. Leti humbësh, po s'ke që ti bësh, do të ndryshoj ditë. Jo, leti humbësh, do të ndryshoj ditë, po s'ponë të rrim një gjë, do të ndryshoj. Po da një s'ponë të rrim 800.000 banorët, majnë 200.000 njerëz në punë. Po ti shiko, ndarë administrative, sot administrata bashkisë,
ka dy fish në asaj që kishin komunat. Pra njësit administrative prodhojnë më pak shërbime, s'ka shërbime s'ka mas lender time, asgje, asgje për gjejës si api nga këto, se do vesh të kryetari bashkis, dhe të shikosh nga 18 vota që kishin e i komunës, sot ka 22 njësit administrative dhe nuk prodhojnë asgje, thjesht bëjnë inventarin e njëzë. Zoti Goreshi, për ta përmbyllur, nga flakadanat në parlament, zoti Berisha përmend shpeshherë protesta në rrugë, do të shkohet protesta në rrugë? E sa pra, jemi partia e qendrës zgjatha, nuk bëjmë protesta në. Protestat shkohen kur zgjohet nervi qytetar, kur ti bësh i besueshëm. Unë nuk mund t'i kërkoj lushnjarëve. Në rast se nuk bëhem i besueshëm të lushnjarët të dalin protest. Në rast se të shikoj që gjithë ne jemi të bërë besueshëm, që lëvizja jonë është e besueshme, që ka realisht me këto ndryshime, këto propozime që po bëhen, ka diçka që beson mua, qofse një gjë që s'ma beson mua, si mund të kërkoj një gjë njeriu që s'e besoj as vetë. Pra, nervi tyre duhet përputhet dhe me atë që ka realisht gjenë sinqert që po prodhojmë ndaj fytyrës okular. Për ta përmbyllur në ai fjali të fundit, po. Po, duke qenë se vetëm një funksionar politik kemi këtu, domethënë ne kështu, mund t'i adresoj edhe unë një pyetje, domethënë zotit Korreshi, opozita dihet se si po shkon. Tashi ju jeni krijuar një grupim, grupimi Bardhit. Ju çfarë do të bëni për të ardhmen tuaj? Do të bashkoheni me Berishën pra dhe të krijoni një subjekt politik apo do të jeni ky grup i mesëm që mbas edhe do hapi partinë, mbas edhe do krijojnë këto, do krijoni parti tjetër, si do të veproni? Tani o më glen që të themi sinqert fare me ty që të krijosh i parti Frym Domonell. Po si çike du po spatet ca tendra, po spatet ca hidro centrale, nuk krijon dot parti. Shu që qështë ta kryon në këtë partin. Edhe ato lek që kishim ne erdi lulli dhe një për i bëm byrek. Ju a mori? Po që bëtë fjale, nësë përshimi një lek vjetë dhe në zjetë e 14 majtë shkuj me lek të kalamajve. Shu që nuk shkojt me gjithmonë në zjetë me lek të kalamajve. Si mund me ndosht të apë që partin, që ti me sinqerë, sinqerë. Si do bëjmë? A kemi ne shanse reale se dujë themi dhe ato me shtatë? Nuk prodhon as i gjerë në Shqipëri, nuk më ndryshon mentaliteti shqiptar, më bërë në 32 vjetë, unë e shikoj prapë në teren, është po njëti mentalitet për gjithë lëvizjet e rejë. Edhe një fjalit fundit për të ambilur barë, zotë i Meksin. Më bënd të ndryshoj, ke gjë vetëm për një arsye, unë shofë që votat brenda për dësë, në themi Berisha është i fort, Luli ishe i fort, se më shtetë nga Berisha, janë manipuluar çdo herë që janë përzgjedhje, janë shtuar nga 20.000 vota. Pra do të thotë që nuk është rëndësishme kush voton, është rëndësishme kush numëron. Po, pra do të thotë që nuk kanë aq të fortë aty brenda partisë, vetëm janë aq fortë do kishin nevojë me manipulim të platformës. Zoti Meksi, faleminderit që ishe në studio. Mariglen, faleminderit që ishe në studio. Zoti Korreshi, faleminderit edhe ju që ishe në studio. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka kishim përgatitur për sot në këtë MCN Live. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë mirupafshim.